Mirëmëngjes. Mirë se u rikthye edhe një herë në APC-n e mëngjesit. Këndi i gatimit është në radhë. Me Florencën do të gatuajmë sot dy recetat që ajo ka zgjedhur për të sjellë tek ju dhe më besoni, janë vërtet shumë të veçanta, por edhe të thjeshta për të realizuar. Njëkohësisht edhe të shijshme. Florencë, mirëmëngjes edhe një herë. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Gjithmonë është kënaqësi të të shoh me duar plot. Po, me tavolinën plot. Absolutisht. Edhe për të bërë gatime të mira. Jam shumë dakord me ty. Mua më pëlqen shumë receta, sidomos receta e parë një herë. Zakonisht jemi mësuar që specat të sjellim të mbushur me mish të grirë, me oriz, me qep, me domate, me një recetë tradicionale që çdo anvis e bën në shtëpi. Okay. Unë sot kam vendosur të asiel në një form tjetër, specat të mbushur, por me ton peshku. Që në fakt, ta që, themi që po, është recet greke. Greke, po. Është recet me zdheu të thonë, por që greket e përdorin shumë. E përdorin po, shpesh këtë po, recet. Mu, a me thënë të drejtën, mu këti basa ata të cilët kanë qënë më përpara në Greqi, apo kanë të bëjmë me Greqin, apo e njojnë kulinarin greke, mund mos ju bëjë përshtypje. Mu, a kjo receta më bëjë përshtypje, kur ne e vendosëm po, javë të kaluar, pra që bëm gati receta dhe vendosëm se cilat receta do jenë këtë javë. Dhe me thënë të drejtën, kjo recetë, kur tha Florenca, mua më bëri shumë përshtypje. Dhe jam vërtet shumë kurioz për ta parë procesin e gatimit, që praktikisht unë mendoj që duhet jetë shumë thjesht. Është shumë e thjesht, më thjesht s'ka ku të shkoj. Se specat të mbushur me ajke, me gjize, me mishe, me oriz, me gjitha i kam provuar. Po. Me ton s'kam provuar kur. Pra sot jam sefteli në të ngrënë, imagjinoni, se sa e veçantë është. Mirë është, sepse ka njerëz që jo të gjithë e duan tonin, ato që janë të dashuruar me peshkun ton, si që kërkoj në për pizza, që e duan një pizzë me peshk ton, sot mund të provojmë specat të mbushur me peshk ton. Janë shumë dhe akord me ty. Unë personalisht, për shumë, tonin e dua, e përdor shpesh, e kam thënë edhe her tjetër, si do mos në përbërin e kuskusit. Kuskusin me peshk ton, une e konsumoj shumë, e vëndohemi gjasme të mbajmë linjat, për nejse s'ka funksionuar. Nejse s'ka problem. Tani, atëhere. Të thëmë përbërësit, pasaj shpregon të recetën? Okej, dakord. Thëmi përbërësit, shpejt e shpejt, që do ju duhet për të realizuar recetën e parë, dhe me njëherë, Florenca ju shpjegon gjitha proceset qëfar do duhet bëni për të realizuar specat e mbushur me tonë. Për të realizuar këtë recetë ju nevojiten 6 speca për mbushje, 500 gram peshk tonë, 250 ml salcë kosi. Do thoni ju, peshku tonë e salca e kosit bëjnë reakcion, është një gënjeshtër e madhe. Një lugë mustard, një qepë njom, lëngë nga gjysëm limoni, 50 gram kaçkavall, krip dhe piper. Këto ju duhet. E thashtë të se do thoni, se realisht në mitologjinë përquaj kështu, ose mentalitetin shqiptar është ajo që peshku me kosin nuk shkojnë. Po, bëjnë reakcion të helmojnë. Kështu thonin më përpara. Nuk është e vërtet. Po. E kam të vërtetuar, ose më saktë kam provuar në stomakun tim. Po. Nuk s'ka lidhje fare. Se thonë edhe për djathin, unë nuk është ngënjeshtër e madhe. Po. Tani më thuaj. Pas i kemi marrë specat, i kemi pastruar edhe i kemi hequr farat nga brënda. Po. I kam darë në dysh, i kam vendosur në këtë tavë, sepse specat para prakisht duhet të fute në fur të marrin një pjekje të letë. Okay. Shumë pak. I kam lyer me pak vaj dhe i kam kriposur. Asgjë tjetër. Tani këto janë gati dhe duhet të bëjmë gati mbushjen. Në mbushje do përzjejmë. Do i përzjejmë me dorë. Do përzjejmë, po, do të përzjejmë. Më jep një lugë ta të ndihmoj unë? Ja, apo do i bësh ti? Po, do t'i bëj unë. Po. Ta largoj këtë këtu. Me kujdes. Dhe këtu do përzjejmë të gjithë përbërësit. Më fal, Florenca. Po. Ta kaloj këtu unë që mos të pengoj asermalin për pamjen? Po, pa tjetër. Këtu do hedhim peshkun tonë. Sigurisht peshkun tonë në visat e gjenë të konservuar. Të konservuar. Pa fu. Tani, po të duan të marin edhe këshu, po nuk e di ku mund të gjenë, nuk e di. Peshk tonë? Po, peshk tonë. Tek duqani peshkut? Po, shqitet? Po, shqitet më ka, po. Po, okej. Duhet ta qëroshe, duhet ta presëshe, duhet ta grishe. Në fakt, kjo është shumë i mirë. Kjo është shumë i mirë. Do ta përzi me salcën e kosit. Dhe do t'i hedh pak fare krip. Pak? Vaj nuk do t'i hedh, se peshku tonë. Shëndet? Shëndet. Nuk do t'i hedh Alban, se peshku tonë... Mbaje, pak, mbaje. Si është ajo tek filmi i famshëm? Mbaje. Nuk lejohet të shtitja, do vë tabel këtu ju betohem. Nuk lejohet të shtitja, grobësitja dhe frymarrja.
frymërja. Jemë mua. Dashke që të vdesin. Do t'i hedhim pak piper. Do t'i hedhim pak piper, Alba. Do t'i hedhim këtë lugën e mustardës. I përzijem prap, do me thënë, kemi tonin, salcën e kosit, piperin, mustardën. I përzijem mire-mirë, që të ndahet në mënyrë të një trajqme, të jetë njësoj aroma e gjithse cilit. Një element tjetër shumë i veçantë i kësaj recete është dhe kikiriku. Po, dhe kikiriku, po. Do të shofë, jo vetëm kash kisha. Do të hedhim brënda, Alba. Do të hedhësh atyre brëndësi, ok. Po, kikirikun e kemi thërmuar dhe e kemi bërë të imët, sepse në këtë formë duhet. Në qofë se ka dhe kikirik plur, mund të marrin kikirik plur. Nuk e di a ka, me thënë të të të. Jo, dhe unë nuk e di, prenda e tash, nëse ka. Jo, jo, tani që po më thua ati mua, nuk kam parë në njëherë kikirik plur, ose plur kikiriku. Jo, mund të ketë albanse, jo të gjitha. Mund të ketë, kam paskasë. Po, po. Ne i blua me mikser, kështu që dhe amvisat për të qënë më praktik, mund t'i bluajnë dhe ato në mikser. A mund t'a provoj pak në masë? Mund t'a provosh, po. Ja, të t'ja punë një lukë të vogët. Jam shumë kurios. Urdhro, Alba. Provoj. Po, pse e mirë do jetë, s'ka qa ka që s'do jetë e mirë. Do t'i edhim pak limon, vetë më thuaj me qënë se provove konsistencën e kripës ka kripta ma? Jo, pak. A, t'i edhim pak? Sa pak i hove, hajtë, s'ka që mirë. Një për ty e një për mua. Tani do t'i edhim lëngun e... Ta shtrydim atë? Po. Me shtrydësën, se të më lodhë shduar ti. Ja. Lëngun e një gjysë me limonit. Po, po, e një gjysë me limonit. A tani do t'a provojë, pas limonit kam për shtypjen. Po, pra. Kujta ta të trazojmë? Po, do me e trazur, dra. Se nuk më rinduar. Po, e di. Jo se kam të një... Jo se kam problem fare, Alban. Përzije. Se nuk ishë problem... Por i rahat. Ti, aman. Por kam për shtypjen që tani është... Do shtojmë që tjetën e kësaj? Pak vaj, shumë pak. Në po, mirë pra, thashtë të mos i shtoj. Dua ta provoj në fundë. Por do t'i shtoj sepse nuk pas kanë pasur ato... Kanë qënë se ka disa... Shumë të plota, po që kanë më shumë vaj. Kanë vaj, këtë janë pa vaj, këtë janë me uj. Po, se ka disa që janë me uj. Mjafton, mjafton. Dhe ka disa që janë me vaj. Dhe këto ishin me vaj. Vaj, vaj, vaj. Jo, ishin pa vaj, ishin me uj. Ishin pa vaj. Po, pra. Ndese. Pra. Unë gatë rova. Mos unë gatë rova. Po do gatë rova. Tani do griqepën. Griqepën. Tani unë do t'a provoj ta mamë. Ku e kam gërshërën, se do t'a gri me gërshër. Do qëtë ashtë qëtë të bërë. Jo, me jo, se po e bëjnë atë drasën. Po më se t'a gjë, po nuk ka problem. Po mos duket këshu, jo e bukur Alban. Tashi, tani, kur do t'a eqim këtë fjallën e? Tashi. Tashi. Po shka rëndësi. Qepa duhet shumë e imët. Hati, ha. Jo, nuk hamë, se pasaj nuk plas dot, por... është salë shumë interesante. Tani përfidoj të fantazojmë, qa mund të ndroja unë në këtë recetë. Qfar? Në base salëtën e kosit, mund të azëvëndsoja pa i hedhur kripët, sigurisht, edhe me krem djathi. Po, pa tjetër. Dhe dojë shumë mirë dhe ashtu. Ndonë se, është, se ka gjithë po një ndonë se, po të vendosim kremin e djathit, nuk dhjetë kjo shia e freskët që jep salca e kosit. Se kur ta provoni atë, do të aboni në shpia mi sigur për këtë, dhe kur ta provoni, do e kuptoni dhe do e ndjeni këtë freskin, është një shia shumë e freskët. Po të hidhni djathin, kremin e djathit më sakt, kjo ndjesia iken, po bëhet pak më kremoz. Pra është një dilemë. Qiko, a di si është puna? Se si bëni me të dyja, po do. Gjysmën e boni me salcë kosi, gjysmën e boni me krem djathe. Ose njëherë me salcë kosi, njëherë me krem djathe. Shumë e mjërë qëtet. Alban, qepa është gati. E shtova aty dhe ato, okej. Po, pa tjetër, e hoqa këtë të madhe. Mund të apërzish, Alban. Po, e përzinu. Me që nëse të pëlqen. Po, për të trazuar. Po. Trazojmë tita. Trazojmë. Trazojmë. Tita dile. Trazojmë. Të afrojmë këto tani.
Tani shikojnë, kjo është bërë totalisht një mas homogjene. Po. Për ju që mund t'jeni bashkuar me ne në këto moment, dhe thoni, ore, ç'është ajo që shoh në ekran, ç'po po bëjnë këta të dy? Po bëjmë një recetë greke shumë të mirë, dhe janë specat e mbushur me peshk ton, dhe këtu ka peshk ton, ka salcëkosi, ka krip, ka këtë qepën e njom të prerë imët, dhe që ka mustard. Mustard, një lumë mustard. Piper, vaj dhe një gjysmë kokër limoni. Dhe lëngu në një gjysmë kokër limoni. Tani do bëjmë bushjen, ta largoj këtu unë këtë që të na duket. Duket. Duket Ermal? Ermal, Ermal, me jep një shenjë. Ermal, duket po. Okej. Dhe filloj me mbushje. Se që dëgjova një zhurmë. Je, filloj lëpijen. Shumë e mirë është kjo. Po pse s'është e mirë? Jo, jo, shumë e mirë është. Jam shumë dakord me ty. Kikirikët do t'i japin një shije të veçantë. Shumë e veçantë, sa arroba kikirikët unë, kur po thoja për bërësit. Kikirikët e bluar janë në brendësi. A disa shije të veçantë t'i japin, nuk e keni idejnë, provojeni. Kjo recetë është shumë e mirë, jo vetëm për një drek, por është e mirë edhe kur kemi një gëzim, një festje, duam të bëjmë një tavolin të bukur. Sigurisht, mund të bëjmë dhe një racion nga ky, sepse i japim një bukuri nga ana estetike e tavolinës. Jo vetëm shije, jo vetëm shije. Specat pastaj zgjidheni sipas dëshirës, mund të merrni nga këta tanë që kemi jeshil, po ka edhe të verdhë, ka edhe të kuq. Mund ta provojnë dhe me specat gogozhare të kuq. Ato që janë si topa. Po prandaj, edhe ato mund të mbushen. Provojeni. Provojeni në gjitha format. Specat për mbushje që të gjitha i rrin kësaj recete. Këti kremi që kemi bërë ne, sa i mbushje, sa i mbushje. Po të lidhë dhe, se grekët nuk janë budalejnë, kote se kanë bërë me speca. Kam përshtypen që në fund pasaj, kur ajo të lidhët në shije, të provohet, kush e di se si do vi. Ja, jam kurios. Ja, kjo është mbushje, tani do t'i hedhim sipër, djathin kaçkaball. Djathin kaçkaball. Unë e kam përzier pak dhe me djath pice, për arsye sepse djath i pices lëshohet ti Alban. Si më harrove emrin mua? Jo, më ishte një vit e caktu bashkë. Po jo. E një 100 milion vit që njihemi. Nuk të harrova, po ti s'të lë Alban. E, mos më justifiko. Jo, jo. Jam unë ai që më kalon memoria. Jo ti. Në këtë emision. Se duhet të rije ngjeshur mirë aty. Mendo tani si do bëhen këto sa të mira. Tani, unë kam përshtypjen që shkëm duhet të rinë shumë pak. Shumë pak, shumë pak, shumë pak. Sa të meremi duke bërë gati produktet e recetës e dytë. Po, gjatë publicitetet të kalim pak në publicitet. Ky është një moment që të shkri djathi, të bëhet lidhja dhe kaq. Vetëm kaq. Sepse speci është i bërë, mbushja është e ngrëndshme. Po. Dhe vetëm shkrirja e djathit, edhe lidhja. Okej. Tani, për para se ne ta vendosim në fur, edhe njëherë një rezume totale të gjithë recetës. Pa tjetër. Super e shpejt, pa. Super e thjesht dhe shumë e shishme. Pa tjetër. Speca të mbushur me ton ishte receta e parë për ditën e sotme. 6 speca për mbushje do ju duhet, të cilët prehen në mes. Do ju duhet gjithashtu 500 gram peshk ton. 250 ml salcë kosi. Një lugë mustard. Një qep e njom, lëng nga një gjysëm limoni, 50 gram kaçkaval, krip dhe piper, dhe në recet nuk e keni, por duhet edhe kikirik, kikirik të bluar, dikut e dy lugë, tjele kikirik. Mos e harroni këtë, se nuk është në recet, por është shumë e rëndësishme në shije, lapsus i vogël do tjetë, dhe pa diskutim duhet ta hidhë një atë të këmasa. Tani, edhe njerë si e kemi bërë dhe pasaj e fusim? Pa tjetër, pas i kemi marrë specat, i kemi larë, i kemi pastruar, i kemi larguar farat nga pjesa e brëndshme e tyre, i kemi ndarë në dysh. I kemi vendosur në një tavë, ku i kemi hedhur pak vaj dhe pak krip se cilit nga specat të cilit ne do të mbushim. I kemi futur në furë në një temperaturë në 180 grad, për aq minuta sa do në duhet që speti të mbushet, të zbutet, më falni. Dhe i kemi lënë të arrinë në gjyrën e artë. Pasta i largojmë nga fura dhe i lëmë në tavolinë për të pritur ftohjen e tyre dhe ne merimi me mbushjen. Mbushja në kërkon tonë,
peshk ton, na kërkon salckosi, ato kikirikat të cilët duhet i bluani dhe të jenë sa më të imët, piper, vaj ulliri, limon edhe një lugë mustard. Bëjmë përzierjen e të gjithë produkteve, mirë e mirë sa të lidhen me njëri tjetrin dhe pastaj bëjmë mbushjen e specave dhe në fund fare i hedhim djathin kaçkaval, të cilin unë për këtë moment e kam përzier edhe me pak djath pice për të bërë një lidhje sa më perfekte. Dhe kaq. Dhe kaq, dhe ju bëf mirë. Dhe na bëf mirë dhe neve. Oh, mua më bën një herë, kjo është pak për sigur. E vendosim në furr, maksimumi 5 minuta ose maksimumi 10 minuta në sa grad 160 është apo këtu? Po, bëhen çik më shumë 180 që djathi do temperaturë pak më të lartë që të shkrij. Sa të lidhen për bërësit, vetëm kaq do, sepse speci është pjekur më përpara, pra piqeni edhe ju më përpara që ta keni më praktike. Pastaj, gjithë përbërja, mbushja ose salca është totalisht e ngrënshme, e konsumueshme edhe ashtu e pagatuar ose e papjekur, e ta quajmë, sepse është peshku ton që hahet ashtu. Salca kosi, kikirikët, të gjithë janë të ngrënshme. Mustarda. Të tëra. Dhe mund të realizoni shumë lehtë në shtëpi. Këtë recept dhe të gjitha receta tona mund t'i gjeni tek abcnews.al dhe pa diskutim edhe tek kanali ju në zyrtar në YouTube, ABC News Albania. Mjafton të kërkoni emrin e recetës dhe shfaqet aty dhe gatuani me ne. Tani ne do shkojmë në reklama, më pas do rikthehemi për t'ju sjell një tjetër recetë, më besoni, është shumë e bukur dhe e shijshme gjithashtu dhe e lehtë, absolutisht, vetëm pas pak.